E ma di. Mirë mrama, mirë Mirë mrama, mrama. si jeni, a jeni mirë? Mirë, mirë. Që na lodhë të nga të këcyë, o Zot, për festë jena knaq. A po, a? Pasha Zoti, po. A pa festë dhe protesta, veç festë? Ja, festë e protestë. E, mirë. Mos pidojna. Ja, çfarë ti? Për, për, protestë. Po de? A, qysh? Protestë. A protestë. Po. Se mu murguja, s'po di qysh më thonë. Po de? Po de. E, një me. Ha. A që të blejti mori buri për Shën Valentin? Për Shën Valentin? Po. A din ka henëm që to? Po. Që aty në parking që ke një xhip si ngjyrë hini, si i kafsi. Ue, sa mirë. E qa si ngjyre ma ka ble një tenxhere. Unë i krejt atë 50 euro që mi ka marrë borxh. Kur të ka pështet për muri? Po, kur më ka pështet për muri, tash mi kthej s'më pështeti hiç, gjysh kështu me dha. Po, ja kom thirrë vllaun edhe grun në darkë për me festu bashkë. Një mirë bo vëllon, ty be ti i thirë, ja, te i thirë po tani në fort, pse që është ti me përgadit në një sena? Ja, në em kjo sen s'përgadit, ja, kjo frajerica ka pare, i porosit, ja bin të shpia dhe veç ja u qetë që aty. Pare, po, pasuni, po, pasuni të patundshme, po, e, mëre djallë, mëre djallë. One, prej krejt pasunisë të patundshme kam pas që të bark. E, jo, po, ples të ishin parja të parja shkon. Apo më kallzon diçka drejt. A mos e ki edhe naj trashëgimi familjare pa hiri? Po më re qysh s'kam? Ha, e kom dit, e kom dit. Ka gdhimbje pej, no, pej babe, reumën pej none, aritmi pej tezës, asmën pej dajës, nervat pej gjyshës kejt e trend. Veç gjyshi u ka normal për që ata u dek i ri edhe aj. Ka duna me të kallzu qa më ka bë nervoz dje aj burri jem. Pse më re? Ap, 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 ap. E ka marrë një zakon të keq, ulet para televizorit klluqet gjithë ditën të këqyrë. Ama gjithë ditën në lodhi me seriale turke. Se këqyrë një po e re, një ka një, një ka një, një ka një. E tu bona nervoz, thash, a je bre, thash ti normal? A je normal, unë e gjithë ditën gatuj, fshi, loj, hekuros, bë sen e ti, sen, hiq, sen, kur gjë s'bën? O, a din që më tha? He. Lumja ti tha që ki pun, a di çfarë krize o jashtë? S'ka punë kërka, ti bilem kije. Po? Veç unë apet sa apet menoj, që na qiftet ma djetra jena ma të mirë, dumi me zveti mash. Po thua? Edhe problemet i kalojna ma let diqysh. E. Po de, se këta qiftet e reja. Ha. Që për shembull këta dashurumt. Je thiri unë i pari, je thiri unë e para, je thiri jo unë, jo ti, jo unë, jo ti. Po? Këta të fejumt, Po? zemër, nale ti e para. Jo, nale ti, jo nale ti, jo nale ti. A këta të martum? A thë, hiqe shafcigirin për dore, ja heke mas pari ti tiganin. Ja, da të është s'kena bu. Po, mu qa që më bënë nervoz, s'disha qa mi thonë mo. Thash, po është zotin, thash, pse se më ki kallzu që që kaq demel, atëherë para se me marë. Ta kom dashta me ta bu surprizë. Ta ka bu, surprizë madhe. Po i hyrë, për demellak, ka shërim. Po thua? Nuk ka shërim për tradhti e kurvni e mashtrim. Që kunatën e kun... Eh, kunata dhe kunatin që i thira. Po? N'darkë. Tu nejt tu hongër të kunata. Pja bën burrit. Kush e ka haru prom telefonin qil, kush e ka haru, kush, kush, hajde kush. Kjo veç o pre njëherë, vap, qka me bu veç kur ju ka këthy. Ta Allahit jemi edhe ta i do të kthehemi. Po për që ata unë ti thira, thash, hajde thash ti motim këta burra tonë, ta këqyrim sa po na dojnë. Tash le të na shkruajnë, kanë një poezi, se ashtu kështu moti s'na kanë shkru, s'na kanë. Dhuru dashni, a e ka kry ai joti detyrën? Po, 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 gjithë Edhe jemi që na lëduna me ta lezu poezin që ma ka shkrujt. Unë shampen ti peshkir, unë Feride ti Maher. Unë kep ti hudër, unë qen e ti kudër. Unë gumë ti m'bandash, unë jasemin ti savash. Unë zag ti bilbil, unë Kerim ti Fatma Gjyl. Unë tun ti bllak, unë qips e ti smok. Bravo, bravo! Unë në qysh po këqyr ajve seriale turke, shumë mirë ta pas ka përshtat, taman si seriale. Po, po, e ka përshtat. A, veç jam jo zëtni, Ha. ma inteligent. E, qysh ma ka përshtat mu poezinë, ma ka shpreh dashnin, pas më konë shkrimtar. Ha, dhe Që, bre ta kuma. lexoj edhe unë, prit. Që? Rak. A, veç me nije. Hajde. Inteligenta. a? Inteligenta. Je si moll e je si rush. Je si zjarr e je si prush. Je si dardh, je si ftua, je arom që unë e dua. Je e bukur si lulebore, je e bardhë si akullore. Je e ëmbël si llokum, prandaj ty të dua shumë. Bukurin që ke ti nuk e blen as me flori. She. Prandaj ti ma fal mua se unë ty shumë të dua. Pa ta them sinqerisht, unë të dua seriozisht. Jo, jo, kjo s'ko kas me bllok, as me tulla. Qyre tash kur ta këshysh tani me hala po na dëjkan. Ja po. Veç u guta e hina në gjyna me atë budallën, qka si thash? E, për që ata nona jeme rahmetlikja gjithmonë thojke. Kur, ama kur, thojke kur, kur, kur hiq. Kur mos u përgjigj kur je nervoz. Kur mos premto kur je i gëzuar. Dhe kur mos vendos kur je i mërzitur.